Ta nisim një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Osman Stafa, sepse siç është lajmëruar, ka një protest përpara bashkisë organizuar nga rithemelimi, e bërë ditur kjo edhe nga vetë Zoti Berisha. Lidhje me Osmanin për të parë se cila është situata në këtë protest. Po, Osman, të përshëndes. Nisida, përshëndetje, të rëndodhen për para bashkisë të Tiranës, ku ditën e sotme qytetar të ndryshëm janë bashkuar protestës së tirur pra nga Partia Demokratike e Rithemelimit për akuza që SPAKU ka ngritur ndaj drejtorve të bashkisë Tiranës, drejtore ish drejtor të cilët janë në akuzat e SPAKU-t për favorizim në tendera dhe korrupsion. Bëhet fjalë për kompaninë 5D, cilën SPAKU e ka hetuar dhe nga ku ka arritur të identifikojë parregullësi dhe aktualisht është kandidati, ish kandidati më sakt i Rithemelimit për Bashkinë e Tiranës, Belind Kolliqa, i cili po drejton këtë protestë të organizuar ditën e sotme para kjo ndër shumë vite të organizuar për para bashkisë të Tiranës, ndodhet gjithashtu edhe antari i këshillit bashkiak Ilira Limemeti, pjesë e kësaj proteste duke u bashkuar qytetarve të cilët kanë mbërritur ditën e sotme në këtë protestë. Atëherë zoti Kolliqi, jemi drejt për drejtë në News 24, një protestë. A ti na shpjegoni simbolikën e kësaj? Po flet vetë simbolika shumë fort, me sa duket po, edhe Velia i kanë ngrënë moll pas kurrizi edhe fiq. Pas kurrizi, po jemi në momentet e para, po mundohemi të kuptojmë me policinë e shtetit pse nuk kanë marrë masa për të bllokuar trafikun. Njoftimi ka shkuar në dienin time nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, po presim edhe drejtuesit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Protesta pas pak do të nisë, me thënë të vërtetën, patjetër urdhër. Cili është qëllimi i kësaj proteste që organizoni ndër të parat në Bashkinë e Tiranës? Qëllimi në mënyrë të padiskutueshme është largimi nga zyra i një banditi, i një jo një qytetari, jo një administratori, po një banditi që çdo ditë futet në atë zyrë për të vjedhur taksat tona, për të pasuruar në kurrizë qytetarëve të Tiranës dhe për të vjedhur milionat e eurove në incineratorin e Tiranës dhe me banditët e tij ke 5D-ja, ke organizata kriminale 5D. Siç e shihni, po tensionohet dhe situata sepse nuk ka marrë masa policia e shtetit për të zbatuar kërkesën dhe njoftimin zyrtar që i ka shkuar nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, që nga ora 11 në Mosgaboj deri në orën 13 sot do të organizohet protest para bashkisë Tiranë. Ne po hapim sot sagën e protestave që pa diskutim do të kulmojnë me largimin e Erjon Velijet nga zyra. Është e pa diskutushme. Erjon Velijaj arrestohet apo nuk arrestohet, kjo është çështje tjetër, po që Erjon Velijaj do ikin nga ajo zyrë, kjo është e pa diskutushme dhe e pa negociushme. Po, faleminderit. Atëherë ne do shkojmë tek rruga që është përbri bashkisë së Tiranës.